Ai takim më bërë akoma më shumë të ndjehe me vetë muar. Mos t'i kisha fmit, ati do i lutusha në zëtë më merte me vete. Nuk kam që të dua këtë jetë me burin që e kam. Përshëndetje. Jam një vajzë nga Tirana. Dua të tregoj historinë time. Në këtë tokë, dikush gjykon dhe dikush të mbështet. Por e vërteta është ai që e provon ai e kupton. Dua të nis historinë time duke e shkruajtur jo sepse unë kam nevojë për këshilla, por kjo të jetë një mësim për ata që se kanë nisur jetën akoma. Kur isha 15 vjeç që prindrit më fejuan pa dëshirën time dhe pa mbytur, unë isha vetëm një fëmijë që kur njëtë s'kisha dashuruar. Isha një vajzë pa dalur sepse babi nuk më lejonte të delja. Asnjë shoqë nuk kisha. Ai na ka rritur me shumë fanatizëm, madje edhe nga shkolla më hoqi. Disa ditë para fejesës më quan dikun për të parë djalin që do fejosha, edhe pse nuk doja. Edhe pse në kokën e prindve të mija e fejes do u bënd aty për aty në advent. Në moment që e posh, unë se desha vetëm më. Mu duk si kur e gjithë botë amra mbi kokë. Nuk e pëlqeva dhe nuk e desha, edhe pse isha e detyruar të heshtja. Por fell shpirti po më plaste. Kur erdha në shtëpi jam futur në tualet dhe jam përlotur kaq shumë sa që s'po merja vetën më. Pas disa ditësh u fejuam, dhe pas 7 muajsh edhe martohemi. Sot kam 20 vite martes, kam edhe 3 fëmijë, ata janë jeta ime. Ata më kanë bërë gjallë, dhe kjo martes është ende shkaku i tyre. Por e keqja e kësaj është që burrin që kam është njëri i urtë, po kur s'ka ditë më bëj për vete, si njëri hekër është, si një njëri që s'den. Fillimin ishte katastrofë. Disa muaj kemi kaluar qetë, pastaj filloj pijen. Po thuaj se pente një ditë jo, një ditë po. Unë se duroja dhëtë, zyeshim shpesh, për s'kisha ku të shkoja sepse babi ishte shumë i keqë. Ka disa vite që kjo spin më, por dashuria ime kur nuk këthyë. Jo se nuk doja, por është e kotë, asgjë nuk bëhet me zërë, edhe pse jam përpjekur shumë, por zemra ime ose fati jem kështu vendosi. Vitet kaluan dhe një ditë të marrë një telefonat nga një numër që nuk e nja. Ishte një numër gabimisht dhe duke i thënë kush jem, a im tha ti kush jem, i thash kërën gabim. E mbylli dhe në mendjen time mendoja, ore po kjo kush ishte. E zoti vendosi të mirë dhe të keqen dhe unë pas disa minutash e marrë prap. Dhe i them, a more me të vërtet gabimisht? Mendoja se është dikush që po bën shaka nga njerëzit e mi duke folur. E ju betom zot po ndihesha e lumtur pe por fare. A dit fola shumë pak, të nesër me më merë prap dhe fillova të tas me të për një kod gjatë. Flisnim shpesh. Atë shumë e bërit a doja sot që harrua vetën time. E vet një gjithë që më mbon të ishin fëmijët e mi. Kur nuk kam dashur që fëmijët jetojnë pa babë, por atë që unë hoqa dur nga vetja ime dhe jetoj për to. Pas bisedave me të, fillova të dal me të dhe kalova për 5 vite ma djalin. A thosht e sikur kishim qenë që në fillim bashkë. Unë dhe aj ishim një. Dashuria jonë ishte aq e pastër sa që qanim bashkë shumë herë. Jemi ndarë pas 3 viteve. E takova e thash, aj dhe unë jemi një, edhe pse kanë kaluar vite prapi njëjti mbeti. Unë po vdes çdo ditë nga pak, në zemrën time kur nuk ekziston një njeri tjetër përveç ti. Më mësoj çfarë është dashuria dhe më dha forcë për të jetuar. Ai takim më bëri akoma më shumë të ndjehe me vetë muar. Mos ti kisha fëmijë, ati do i lutusha në zëtë më merte me vete. Nuk kam që të dua këtë jetë me burin që e kam. Sot nuk din kujt i flasësh, sot s'ka ngelur më as për njerëz e as për asnjë. Historia ime është shumë e qartë, një histori që nuk mund ta përshkruaj dot. Këtu kam kaluar momentet më të bukura me njeriun që dashurova dhe fëmijët e mi që jetës time i dhanë kuptim. Në jetë provova të mirën e të keqen e jam përsëri e detyruar të jem me fëmijët e mi edhe me burrin që kur nuk e desha. Por një këshill dua t'ju jap. Mos lejoni që fëmijët e juaj të kenë një martesë pa dashuri, sepse në jetë martesa është e shenjtë nëse ka dashuri. Nëse dashuria nuk ekziston në martesë, është një mjerim që vdes ngadalë. Uroj që kushdo që e dëgjon këtë histori, Zoti t'ju ashton të mirat në familje. Edhe kujdesuni për një jetë mirë tek fëmijët e juaj. Që nesër të ke një jetë me dashuri e jo me para. Se parë t'ikun, por dashuria ngel për jetë.